Këtu arsënte në komitet është Vjosa Osmani, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Vjos, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Deputete e LDK-s, edhe matutje e LDK, po? Po, natyrisht. A merr pjesë në ndjenjat e grupit parlamentar? Marr pjesë në ato ku diskutohen çështje substanciale. Në 2-3 takimet e fundit s'kam shkuar, ju them sinqerisht se janë majtë, si më thonë, 10-15 minuta para takimit apo seancës së kuvendit, ku zakonisht veç është konfirmu, votohen këta persona për borde, okay. Dhe votohen këto ligje për këto kunder, s'ka pas ndonjë diskutim. Mirë, po natyrisht që... Smetja, po? Po, si shefi grupit parlamentar. A ka deputet tjerë kritik mrena grupit, apo tash je e vetme ju? Jo, faktikisht, ka mjaft, sidomos kur bëhet fjallë për çështje të ndihshme, se që deni dy prej problemeve kryesore me cilat jemi marrë, si politik, kove të fundit, marrëveshja për asociacionin, pastaj ajo për demarkacionin, vazhdimisht ka pas kritika, kërkesa për sqarime, dhe shprehet shqetësimit edhe prej shumë deputetëve tjerë në grup parlamentar. Funksionon ju si grup, ju të paknoshmit, apo jeni thjesht se cilin kryen veti e bën këto kundërshtimet? Mbrana grupit parlamentar. Tash ka çështje për të cilat ne bëhemi bashkë edhe ato vendime të cilat i marrim edhe i shprehim bashkarisht, ka çështje që jo për të cilat jo domosdoshmërisht edhe pajtohemi, që është krejt në rregull. Ajo që kanë bashkë është një ide për një transformim të LDK-s, një ide për rikthim të LDK-s edhe rikthim të besimit që qytetarët e kanë pas në LDK. Besoj që secili që jetojmë në Kosovë, jemi të vetëdijshëm që vendimet që janë marrë nga leadershipi i LDK-s kohëve të fundit, që nga koalicioni me PDK-n e kanë dëmtu jashtë masë e partinë, madje dikush po thotë edhe në aspekt pariparushëm, mirë po, në qofë se del në teren, në qofë se del në përfshatra, në qofë se del në përlagje, flet me aktivist të kahmot shumë të LDK-s, me ata që e kanë bajt LDK-n gjallë, se ju që e keni përsjell një kohë gjatë politikën e sheni që liderët shkojnë e vinë, kryesia shkon e vjen, këshilli përgjithshëm ndryshon. Mirë po ata që mbesin janë ata që janë teren. Dhe ata ende po shpresojnë që do të jetë së paku një grup i njerëzve që do të ketë durim, sepse duhet shumë durim, sidomos në një parti si LDK-ja, dhe vullnet që me provu, me bën një ndryshim rrënjësor edhe pozitiv që me demokratizu LDK-ja. Se dëshmë koni ri aktualisht edhe me të pëlqy LDK-ja në formën si se është tash. Pra, cilë do të qëtë motivi që me thonë, unë i kam 23-4 vjeqar, 25 vjeqar, edhe po du më vëtu prapë për këtë parti politike? Por në mënyrën si është aktualisht, aktualisht edhe unë vërtet, edhe unë vete kam pak vështirë me ju spjegu, për shembull, studentëve të mi, kuptohet jashtë ligjëratave të cilë dëshirojnë, me disu kutu se që ka pëndodhë, se që ka pëndodhë në LDK, edhe pse tash unë s'munde me thonë që janë vete gjeneratë strese, mas 30-ave, po na thonë gjenerate mesme. Me gjithatë, po. Te forumi pionierve, aty që janë në të gjeneratët. Po pra, në që se flasim për përvojen në LDK, po. Me gjithatë, LDK-ja nëse transformohet, nëse reformohet, me nëse po flasë, do të rikthehet si shpresa e vetme për qytetartë, për të trasuar një rrugë ku jo vetëm tranzicioni në vend përfundon, por edhe paraqet një shtet, një Republik të Kosovës që është partner kredibil për bashkësinë ndërkombëtare, një Republik të Kosovës e cila rrugën e saj drejt integrimit euroatlantik nuk e ka një rrugë si shortcut që i thojnë anglisht për shkak se po bën koncesione në Beograd, por e ka një rrugë të transformimit të shoqërisë, sepse siç e dini, procesi reformave për shembull në Kroaci e ka ndryshuar komplet shtetin në ato 15 vitet nga nënshkrimi i MSOA-s deri në ditën kur është bërë shteti Bashkimit Evropian. Dhe e njëjta gjë duhet të ndodhë në Kosovë, një transformim i shoqërisë, ku jo vetëm gjeneratat e reja, por ata që kanë mendësi të bërjes ndryshe të politikës, pra jo në përmjet korupcionit, jo në përmjet përfitimeve personale, jo në përmjet dalavereve dhe thikave pas shpine, por në përmjet bashkëpunimit, sepse ne duhet të instalojmë një mënyrë ndryshe të bërjes politik, kur ulemi bashkë, duhet edhe të besojmë deri diku njëri tjetrit, e jo vetëm të shqyqojmë se si dalim prej derës, si po na vendosin thikën mas shpinës bashkëpunëtorët më të afërt. Dhe kjo tani në LDK, në qofë se shojmë LDK-n leadershipi aktual, nuk shihet. Mirë po në qofë se dalin dhe flasim me aktivistët, me ata njerës të ndershëm që kam punu dhe punojmë për LDK-n, aty mund të shohim.
Prandaj, unë e shoh një potencial të madh, sepse besimi në LDK, përveç atyre që vazhdimisht dalin votim, është shumë i madh edhe tek votuesit, jo tani, kuptohet, tek votuesit e fjetur, të cilët presin këtë transformim të LDK-s, të cilët presin që do të ketë një ndryshim të madh, dhe ai 3-14% apo tani po thonë 35% të pavendosun, kur të dalin në zgjedhje, në ato tri shkronja, pra në LDK, prap të shohin besimin, prap të shohin shpresën, dhe prap të shohin një grup të njerëzve, jo do mësë dëshmërisht intelektual në aspekte në gradave shkencore, por një grup të njerëzve të cilët kanë kompetencë që ta shohin shtetin për para. Jo njerëz që duke i bërë favore një një tjetrit ngritën lartë, po njerëz që me punë ngritën lartë. I themi pra, LDK, qysh po është qeverisin e Zotit Mustafa? Po tash, sa u bën një vit e gjysë më zgabofsha? Po, po. Një vit e gjysë, për afërsisht, në shumicën e kohës, shteti ka kalu në një krizë jashtëzakonisht të vështirë politike, e cila përkundër faktit që dikujt i duket që tani është një lloj qetësie në kuvend, unë e shoh që nuk është te i kaluar. Absolutisht jo, e kemi një kuvend që nuk funksionon në mënyrë demokratike, sepse jo vetëm se nuk është opozita aty, por sepse deputetët akoma konsiderohen vetëm numra dhe asgjë tjetër, dhe për vendime shumë të rëndësishme kuvendi te i kalohet. Ta marr një shembull, ka 9 muaj që është nënshkruar marrëveshja për demarkacion dhe ne duhet me hyrë nëpër media me shiquar Muali Zi çka ka publiku, sepse qeveria jonë i mban gjërat fshet nga deputetët. Dhe pra një jo transparencë në raport me kuvendin, nuk kom pa që ka pas ndonjë ndryshim pozitiv në procesin dialogut Kosovë-Serbi. Ministrat që kanë postime ku bëjnë bilanse të sukseseve, zakonisht flitet për një numër të madh dhe relativisht 18.000 punësuar. Pastaj ja, është këtu në pjesën e suksesit. Rekomandimi për liberalizim vi. Ai shifni ju këtu si arriti ose a shifni diçka si arriti në këtë mandat? Po flas së pari për procesin e liberalizimit vizave, meqense jo marr me këtë proces një kohë jashtëzakonisht gjatë dhe në përgjithësi me procesin e integrimit evropian. Tani aty kanë gjenë 100 e diçka kritere që është dashur plotësu. Plotësimi i tyre ka fillu një kohë të gjatë, do tash kanë mbetur në fund që mbetën 8 kritere. Prej tyre shumica dërmuese kanë qenë ligje që është dasht të aprovon nga kuvendi Kosovës. Pra në qofse dikush duhet me marrë merit, duhet kuvendi i Mirike, që është ky kuvend, që edhe në rrethana të jashtë zakonshme të gazit lotësjels, i ka miratu ligjet të cilat kanë pas të bëjnë me liberalizimin e vizave. Pra ky numër i vogël i kritereve që kanë mbetë në fund, është e vërtet që janë plotësu. Gjatë këti... Në legislaturë, po i takoj ka një 8% sukses. Po për afërsisht, në qëfëse flasim e përqindje, sepse aty ligjet që është do ashtë më ndryshu, shumica kanë pas të bëjnë me luftimin e korupcionit, dhe nuk ka qenë problemi vetëm të ligjet, por edhe mënyra si janë zbatu ato. E dyta ka qenë çështja e bordeve, si që dini. Politizimi i skajshëm i tyre, që fatkesisht ka vazhdu edhe po vazhdan, dhe është kërku që të ndryshon disa vendime, natyrisht sa jam informu që veria i ka ndryshu ato. Mirë po, tash unë nuk e di sa duhet të shihen këto si suksese apo mos suksese, le ta vlerësojnë qytetarët. Te UEFA dhe FIFA, besoj që se cili prej nesh kemi qenë dëshmitar të punës jashtëzakonisht madhe të Fadil Vokrit dhe të Federatës Futbolit përgjithësi, sa vite po bën, do më thonë 7-8 vite apo më shumë, që ne kemi pa udhëtimet e ti, takimet e ti, insistimin e ti, punën e ti, dhe unë mendoj që është mëkat për ne politikanët, për cilin do prej nesh, që të përvetsojmë merita të njerëzve të artit apo të sportit. Është njëjtë sikur të themi ne e fituam medaljen e Majlinda Kelmendit. Kështu mendoj. Zonja Osmani, cilat janë pikat e dobtat që vijnë Mustafa dhe cilat janë të mira nëse shihni ndonjë pikë të fortë? Unë mendoj që mangësia më e madhe kësaj qeverisje ka qenë mungesa e bashkëpunimit dhe mungesa e gatishmërisë për unitet politik apo spaku dialog politik për çështjet e interesit nacional. Kosova është vend tepër i vogël që të mendoj që çështjet e mëdha mundet me i shty për para në qofë se nuk e arrin një pajtim politik. Dhe këtë e kemi dëshmu, sepse fakti që qeveria nuk arriti të krijoj një lloj kontakti me opozitën, pavarësisht atyre inateve që u krijuan pas shkatrimit
të vlanit, është dosht, ka qenë e domosdoshme në fakt që të krijon kontakte normal, të komunikimit normal me AK-ën, me vetëvendosjen, me nismën të tilla si që kemi pasë edhe në mandatin e kalum. Dhe sidomos në procesin e integrimit evropian, dialogun Kosovë-Sërbi dhe çështje që kërkojnë ratifikime me 2/3 duhet s'paku të informosh njerëzit, të kontaktosh me ta. Për shembull, kur është negociu gjykata speciale në mandatin e kaluar, qeveria e kaluar vazhdimisht merrte edhe antarë të opozitës me vete, kur negocionë hëshin që spaku të informohen se ku jemi, pse disa gjana nuk përshkojnë për para. Dhe unë kur e propozova një gjatë të ngjashme në këtë mandat, u thirë një mledhje urgente e grupit parlamentar dhe u tha, zbonë më me folë me këtë temë, mos folë një ma për vrasjet politike, mos folë një për gjugatën speciale. Grupi parlamentar vetë kësë. Po pra. Dhe, në më thonë, ka qenë logjika e tillë që pastaj na çoi të gjithëve në krizën cilën e kemi pa. Dhe është shumë lehtë me fajsu vetëm një palë apo vetëm palën tjetër, kuptohet. Unë mendoj që të dyja palët e kanë dhënë atë kontributin thojza që më ardhi deri këtu. Tash ka ndonjë gjë pozitive, po përmendëm vendet e punës, ne kemi bërë disa pyetje në Komision për Integrim Evropian kur po flitet për investimet jashtme, sepse po flitet për numra, mirë, po pastaj kur po kërkojmë sqarime konkrete, na tregoni sa për shembull në banka, sa këtu, sa aty, nuk po marrin përgjigje konkrete. Dhënat janë nga trusi, sipas ministrit Hoti. Megjithatë, në qoftë se ky ka qenë numri i punësuarve, ta zoam që ky ka qenë në çdo vit tregu të punës së Kosovës i shtohen minimum 30.000 pjesëtar të ri. Do me thoni, bëjnë 18 vjetë dhe janë të gatshëm për tregun e punës. Do thëtë, bilanci është ende shumë negativ. Në anën tjetër, po flasim për rritjen ekonomike që po thuat që është 3.6%. Maqedonia e kishte pak më të lartë në rajon. Mirë, po në qofse shojmë ku është Maqedonia sot dhe ku është Kosova sot, saj përket GDP-s, për kokë banori. Neve do na duhet një rritje dyshifrore, s'paku për me arrit vendet e rajonit, e mos flasim për një shtet si Slovenia. Pra, na nuk mundem me mu knaq dhe mu mburë me një rritje prej 3.6%. E sidomos në qofse shojmë që mesatarja qeverisjes të kaluar, ka qenë dikon pak ma e madhe, ndështë ajo shumë. Pra, duhet domos dëshmërish me një qeverisje që u theqet prej LDK-s, që ka shumë ekonomist brenda saj, të dëshmote dhe shumë a shumë. Po, ka disa ligje të mira që kanë kalu, që duhet, se pytja ke përmiru, ne prap i përmenda që është rritje, do me thone mirë 3.6, po nuk mjafton asë se pa qenë dyshifrore që është fështirë me arrit, po duhet domos dëshmërisht të bëhet më shumë. Edhe për vendime ekonomike, por edhe për të gjitha të tjerat, duhet një dialog ndërpartijak, sepse duhet me ratifiku kredi me shtetet të tjera, marveshje ekonomike, pra ato duhet 2/3. Duhet me ratifiku pastaj qështje si demarkacioni, pra ato duhet kontakt. Pra, pavarësisht punës e mirë që mundet më bo. Në qofse anash jetë të bo diçka shumë ma keq, atëherë ajo i le nënhije të gjitha punët e mira që po bëhen. Më këthy prap të LDK-ja, është konventa, është mbledhja fakt e këshillit për gjithshëm të LDK-s, për sërim të shikuzve, ne e nga të zhvillu këtë bisedë një ditë para konventës. Një ditë para këshillit përgjithshëm. Para këshillit përgjithshëm, se këtatë PDK-s në kanë lonë të qenë shumë insistus. Ta shënë disa një LDK, po i ndë gjoj po e shuajnë konvent, ku vendin e LDK-s, mirë po. Po atë gjimë ose konvent, ose kongresi, të gjimë mas lukë. Ne në faktë të thujmë ku vend. LDK e ka thënë gjithmonë, PDK e ma herët kongresi ka po. Këta është konvent. Ju do pak socialiste PDK kongresi. Shka pritit me ndodhë në këshillë përgjithshëm, është thonë që mundet mu zhjeru kryesia, mu zhjeru antarë, antarët e këshillit përgjithshëm, ju çfarë doni me propozuar në këtë mbledhje? Tani ta sqaroj, unë nuk jam antarë e këshillit përgjithshëm. Deputetët kanë të drejtë të marrin pjesë në takimet e këshillit përgjithshëm, mirë po nuk kanë të drejtë vote. Pra në qoftë se nesër dikush del dhe thot janë votu vendimet unanimisht, mos mendoni që kanë votu për, sepse s'kam të drejtë vote. Ka të drejtë fjallën, qofse na jap fjallën Ismet Beqiri dhe të tjerët. E përmenda Ismetin, sepse është një ndër njerëzit që me sigurisë sekretari përgjithshëm do të ulet aty ku do të vendoset. Kush e merr, kush natyrisht, kush e merr fjallën. Kështu që nëse na japin fjallën, natyrisht që unë do ta marr fjallën dhe disa prej gjërave që do t'i them janë këto që edhe besoj edhe shikuesit e din, por edhe ata që janë aty.
E para qysh nga kuvendi fundit partis, ku u thye statuti LDK-s, në LDK është instalu një loj logjike e disiplinimit të me çdo kusht, të çdo kujt. Kjo nuk është demokratike. Në asnjë forum, në asnjë parti normale nuk mundesh me i pas 100% antarëve që mendojnë njëjtë. E dyta, është instalu pikrisht një logjik e denigrimit personal të njerëzve që nuk mendojnë ashtu. Për shembull, pse Vjosa e thot publikisht atë që ajo mendon është edhe vullneti elektoratit, hajde tash të gjithë ne që nuk po na pëlqen kjo, dalim dhe të themi çfarë do lloj shpifje në raport me të, në raport me familjen e saj, që nuk jau merr mendja. Madje edhe deputet të LDK-s i shihni duke bo deklarata publike se kinse Vjosa Qenka, për shembull, ta ndrojnë edhe babajnë, thojnë ti vajza e Recep Osmanit ministrit. Unë njëherë një të kam taku zotin Osmani, natyrisht që babaj im është krejt tjetër kush, pas taj tani ti ndrojnë edhe antarët tjerë të familjes, do me thonë me ju tregu si shambull se sa banale bëhet kjo punë. Faktit dhe këja është e mirë kështu në kësi fushatash. Unë se kam ditë, tash po e përjetoj, unë tash po e përjetoj këte, pas taj i flasim për bashkëshortin, për shkollimin, ta zonë unë para disa ditësh e pash një deputete e LDK-s, dhe unë tash qaroj me këta do të merëm si pas ligjit, jam në konsultim me një avokat shumë të mirë cilin ju e njëhni për procedurat, për sa po tim ledhit gjitha prova, sepse shumë prej tyre po i fshin pastaj. Thoshin se kishe Vjosa ka përfunduar shkollimin me financim të qeveris, që nuk është e vërtet, as një centi qeveris Kosovës nuk është shpenzun shkollimin tim, unë kam përfundu shkollimin me të hollat taksapaguzve Amerikan, edhe magistraturën edhe doktoraturën i kam përfundu në Amerikë, me bursa amerikane që nuk janë bashkëfinancim me qeverinë. Pra, asë një cent i vetëm nuk ka shku nga këto, por nga Departamenti Shtetit Amerikan. Edhe janë gjana, dhe me thonë që ty të bëjnë hajnë, ose njeri që ke mashtru qytetarët, që ke mashtru qeverinë, e shumë qëka tjetër. Po, mos t'ju lodhi tash me këto gjëra, ishin vetëm disa shembuj se si denigrimi personal tashmë është bërë qender e politikë bërjes aty. Si mos, pra nuk meren me fuqinë argumenteve, asë njëri prej tyre nuk lodhët me u përgjigjë në ato që e ke thënë me argumente. Dhe të më thonë, hajtë se baba jëtë, ose hajtë se vlauit, ose hajtë se bashkëshorti jëtë, dhe kjo është e të mërshme. Unë kur nuk kam mendu që le dëkja mundet me ra në një nivel të tilë, juve po ju duket që sharake, po vërtet unë nuk e kam besu. Njihet gjërësisht në mesin e gazetarëve dhe të opinionit që LDK kur vendos me bo fushat t'il, janë njërë zakonisht mirë në kuptimin negativ të fjallet. Për vojë zjot. Po, përshka të shtrirë, jetë horizontale. Po, unë, si që tash nuk e kom ditë këta dhe nuk e kom prejtu dhe asë nuk e kom po, duke në fakt e kom po atë disa njerëz deri dikun mirë po jo në këtë mas. Po, ajo dhe me thonë është duke ndodhë për momentin. Dhe tash, për me i përligjë të gjitha ato shkeljet statutit që i kanë bo herën e kalume, kanë propozu diso andryshime statutare, ku ndër të tjera thonë që edhe në qofë se s'ka dy kandidat, nuk ka lidhje, edhe në qofë se s'ka votim të fshet, nuk ka lidhje, ajte po shkojmë me aklamacion. Dhe instalimi aklamacionit, përveç që unë mendoj që është metodë jashtë zakonisht jo demokratike, e rikëthen LDK-n shumë kohë prapa, ndryshe ka qenë në kohën e presidentit Rugova, sepse aty ka qenë një normë statutare që e ka leju kuvendin me propozu metoda të reja, mirë po në kohën e presidentit Rugova asë kush nuk e kanë kontestu autoritetin e ti në parti. Ta një është një LDK tjetër, asë kush pësë mëndonë, unë jam presidenti, unë jam si Rugova dhe asë kush tjetër nuk guxon. Është një LDK tjetër, ku njerëzit paraqesin platformat të ndryshme. Ma barabartë. Absolutisht edhe, ata duhet me pranue, ajo logjik e pranimit që ka dalje se mund të jemi të barabartë në një tavolin të rumbullakt dhe të kemi idet ndryshme për mënyrën se cilë dhe këja mundet me shku për para, nuk ekziston kjo logjik. Pastaj ka ndryshime statutare që kanë të bëjnë me procedurat disiplinore që podojnë me i bëma të ashpra sa e kompaun. Ajo që ka duhet të ndodhë është krejtë e kundërta. LDK-ja duhet me i fshi prej statutit të gjitha nenet që kanë të bëjnë me përgjëtësit disiplinore. Të ke fundit, partia politike sot është bashkim vullnetar, nuk është me zërë.
E ta është qysh i thëmë unë një trio e atin LDK, po Boni nuk më dëgjove krej që ka të mune, unë e ty me njëherë kom e të qitë në komision disiplinore me të përjashtu prej partisë. Dhe me siguru zotit Mustafa rehati në ullheqin e partisë edhe me tej. Tash po kriot kjo përshtypja si kur i vetëmi problem LDK qenë ka Isa Mustafa. Isa Mustafa nuk është vetë aty, është me grupin e ti, që unë mendoj që këto ndryshime statutare tani po bëhen që mi a kriju rahatin pasardhësit të Isa Mustafës, që pasardhësi Isa Mustafës po ashtu të hynë aklamacion, sepse nuk e ka guximin njëjtë si kur qysh nuk e kishte a zoti Mustafa që të hynë votim të fshetë, dhe tani Delfët unë i ka marrë votat, jo nuk e marrë vota, ke marrë një aplauz me aklamacion, sepse nuk e ke pas guximin me matë, sa ke përkrahje të delegatët që veti ke zgjedhë dhe ke pas në tikim, ma djesë ke pas guxim, as me hynë në votim fshetë, vesh me emrin tënë, me po jo, asat guxim nuk e ka pas. Njëjtë s'kanë guxim as njerëzit rreth ti, dhe po dojnë mu siguru, që me bo, dhe me thonë, një procedur të tilë me leju tashëtutje me statut, që mos me pas mundësi që dikush tjetër me i... Qa dhe më përpozu me isër në këshillë, sot di bjenë sakcija? Tash në këshillë do tjetë problem me... Natyrisht, unë do të majë fjallim, do të propozoj që në ne, kryetari LDK-s dhe gjitha organet tjera të zgjidhen vetëm me votim të fshet, asësi mos të lejohet aklamacioni, jo vetëm për kryetar, por asë për këshillë përgjithshëm, asë për kryesi. Do të thonë antarë që ju mbështesin juve në këtë ide. Nuk e besoj, sepse këshillë i përgjithshëm është zgjedhë, pasi është zgjedhë kryetari me propozimin e 4-5 vetëve, por nuk e di, është vështirë me ditë. Dhe e dyta, që të hiqen, si që thasht, të gjitha dispozitat që kanë të bëjnë me procedurën disiplinore. A e ko këtë kapacitet këshillit përgjithshëm, për mi ndërmarë këto propozime? Po pra, po më në qofë se dojnë, po natyresht. Pastaj duhet në kohën kur pata kandiduar për kreun e LDK-s, një ndër propozimet ka qenë që kryetari LDK-s që i hub zgjedhjet të jap dërheqje. Tani propozimi konkret është që në humbjen e parë, thjesht e paraqet mandatin e vetë në votbesim. Në qofë se a i kuvend e din që rëthanat kanë qenë të vështira, sepse vetë se e ka marë mandatin ose diçka tjetër, mundet mos me shkarku, ja vazhdon. Mirë po në qofë se dy herada ze i humbë zgjedhjet nacionale, automatikisht i pushon mandatin. Mendoj që propozimet e tila e demokratizojnë partin dhe nuk lejojnë krimin e për shtypjeve se dikush është zot apo se dikush është mbret me një parti, rrjedhimisht edhe ka munges përgjithsie për punën që është bërë. Tani, ka edhe shumë propozime tjera, mirë po nuk e di, shumica jo për të gjitha në fakt janë me qëllim të demokratizimit dhe hapjes e partis. Êshtë interesant, zonjë Osmanis, saksisht para 10 vjetëve, LDK-ja ka mbajtur ndoshta kuvendin më demokratik, pavarësisht se ai degradojnë rrai kuvendi 6 i LDK-s, ndoshta edhe kuvendi më demokratik i secilës parti politike, ku dy kandidat baten bo fushat, zoti Daci dhe zoti Sidiu, dhe erdhën te ai rezultat që ka qenë. A është e mundshme, sigurisht, kuvendi degeneroj me ato që e dim krejt, a është e mundshme LDK-ja prap me pas kësi forca mrenshme ku debatohet, bëhet fushat, edhe në fund zgjedhet njëri kryetar, për shkak se sot duket LDK-ja që është në pozitë, sikur parti tjera ku, tashtë logarit, ju i një femra me votume për deputetët dhe nuk e asantare këshillit për gjithë shumë të LDK-s. Unë nuk kam qenë vetëm gruja me votume, po njeri ju i dytë me votume LDK, edhe natyrisht duke ju falenderu atyre që më kam besuar të i përfatsoj. Por, ajo që ka ndodhë nuk ka qenë vetëm largimi i Vjosa Osmanit nga gjitha organet vendimarë, se është largu se cili që atë dit në kuvend LDK-s është ngrit dhe ka thonë një fjallë dëvetme që si ka pëlqy. Zotë Mustafa, ju pat paralemru atë dit ku zgjodhë kryeministër që nuk kam jo falë dhe si duket nuk jo falë. Unë e kam ditë, sepse kam punu shumë gjatë me të dhe kam njoftë edhe si personalitet, kështu që s'ka pas nevoj hish me thonat fjalin ku vend, unë e kam ditë që ka komendodhë. Shumë mirë, kështu, mirë po as pak nuk jam brengos dhe ja kam thënë edhe ati, diku një afë para se të votohet kundër, nuk kam shku e kam njoftu që të votoj kundër ti. As një veprim deri sot nuk ja kam bë pas shpine, janë ata në bërë të vetin që ja bojnë dhe ajetin shumë mirë këtë punë. Pra ndaj i dhembë besoj shumë, sepse nuk i ka njerëzit që kur si kam punu pas shpine, tash më afer. E kam njoftu dhe i kam thonë edhe si kur babaj im tjetë kandidat, unë nuk votoj për
Kështu që nuk ka gjë që mundet me ma ndryshu mendjen. Po kam qenë e vetëdijshme për të gjitha pasojat dhe po ashtu i kam thënë edhe sikur kjo të jetë dita ime fundit në politik, unë do të votoj kundër. Lëtë më ndëshkojnë zgjedhësit në qofë se veç do të ake mundësin të ardhmen të jem kandidate për sëri. Me gjasë rrugëtimi jytë me LDK nuk do të vazhdoj edhe gjatë nëse LDK edhe nesër sot që i bjen nuk do të ajep mundësin ty që t'jesh, pra nuk do t'jete hapun ndaj teje dhe ndaj se cilin njeri i cili do t'ket mendime ndryshe, pra dhe sa ko saktësisht me ndoni që ju do t'provoni të trokitni në një deri cila vazhdojnë t'jetë mbyllë. Është e vërtet që të gjitha dy ertë jo vesh njëra janë të mbyllura për momentin, mirë po, unë kam punu me delegatët, 350 delegatët e kuvendit të kaluar. Shumica për i tyre njerës t'jash zakon, shumë njerës punëtor që e dojnë LDK-n, mirë po që janë vën në një situatë të tilë që në votim të hapur ka qenë shumë e vështirë për ta, shumë për i tyre punojnë në për komuna. Kanë familje, edhe tash duhet me i kuptu. Unë nuk kam mujtë për vete me marë një barë të tilë, sa me ju thonë, unë du pre jush në një proces aklamacioni me më përkra, dhe unë ju premtoj këtë. Unë s'kam pas qka ju premtoj. Po mendoj pozita, po djali do të shkoj këtu, vajza do të shkoj aty, këtë do të bët ambasador, ajza vendës ambasador. Unë kam mujtë me ju premtu një LDK krejt tjetër nga ajo që është sëtë, dhe ata më kam premtu për kraje në vëtim të fshetë. Ata njerës ende me ndojnë njëjtë. Veç pak, më sta lidhim këtë gjë me Vjosa Osmanin, sepse nesër pas nesër kushdo nga ky grup i njerëzve që e kanë reformën dhe transformimin pozitiv të LDK-s për para mund tjetë kandidat, dhe nesot kur punojmë në një tavolin të tilë të rumbullakt, ku se cili prej nesh, edhe delegati në Ndegës nga Ulpiana, edhe delegati nga Dobërçani, edhe delegati nga fshatrat e Vitis është i barabart me mua, pra nuk do të tëtë që Vjosa do të synoj diçka të ngjashme, sepse si herën e kaluar u kryu momentumi i tilë që do mos do u dasht unë të jem ajo që e mori barën e të qenit kundër kandidat. Pra nesër pas nesër mund tjetë kush do nga këta njerë që e dojnë reformën LDK kandidat. Sa do të zgjatë kjo proces është me një parti si LDK-ja është te për vështir me parashiku. Ka raste kur neve na duket që brenda një viti kjo gjithsesi do të përfundoj, pra në momentin që ata delegate shohin që kjo qeveri e ka fundin, atër më nuk do të kenë presionin që e kanë pas dhe do të ndihen të lirë me votu. Krej që ka na duhet është liria pa shtypje që ta kenë këta 350 delegatë dhe aty është ndryshime. Unë jam plotësisht e bindur që aty s'kem nevoj as me ndryshu delegatët. Jam po të njerëzit njëjtit njerëz që do të shohin qartë në momentin kër e kanë lirin e votimit kuptohet në përmjet procedurës e votimit të fshet. Ta shkur ko me ndodhë kjo, duhet me organizu kuvend tjerë zakon shumë për me votu berat, sëpse kjo që e kemi në basi avës tjetër është vetëm ngritje dorës, a ju pëlqen kjo statut apo jo. Ajo shka po ma mërmenja që dhëtë bët, sëpse është bënd kalumën, është që dhëtë paracitet vetëm kjo verzioni i kryesis aktuale dhe nuk, ndoshta nuk i paracesin ndryshimet e të tjerve. Mirë po nduat i informojt gjithë antartë e LDK-s që ka edhe propozimet të tjera, edhe ide të tjera që janë dhe në përdeg të ndryshme, e që asësi nuk janë marë parasysh në këtë draft që po paracitet paracinë e sot nga kryesia LDK-s. Që ti me braktis LDK-n për hierarkia LDK-s? Në hierarki? Po, në... Besoj që po. Ata pra shpresojnë që ti do të largohësh prej aty? Ndoshta jo të gjithë, tash është pak... Po më nej, Zoti Mustafa, besoj që Zoti Mustafa ka dëshirë që ti mu largu për LDK-s? Po, ndoshta është më mirë të pyetet ai. Si mas teje, sepse... Për shtypja që ma lën mua është kjo që... Do të ketë matletaj që tjetë mandej në... Nuk e dija e ka vetëm për veta, apo e ka që thjesht të shfryj mlefin që e ka në raport me veprimet e mija politike, sepse dhe mënyra se si është sil mas gjedhjes se Zotit Thaqi presidente, keni po, dhe une po ashe dhe një pjesë të komitetit ku e kishit diskutu këta, ka qenë te për banale, që unë zakonisht nuk ju kam përgjigj sulmeve ti, mirë po ati sulme ju kam përgjigj në mënyrën se si e ka merituar. Por nuk e kuptoj pse ka zgjedh këtë rrugë, sepse nuk ka po asë nevoj. Ati do t'i përfundoj mandati, herët avoni, do me thënë ka edhe pak vite. Njerëzit që mendojnë me reformu LDK-n, duhet mendojnë shumë qartë se
a është vetëm Isa Mustafa problemi, apo janë edhe shumë njerëz të tjerë të cilët mos u çuditni, nëse nesër pas nesër dalin edhe thonë, hajde ta shpëtojmë LDK-n nga Isa Mustafa, ne jemi shpëtimtarët. Ata të njëjtët që patën thonë edhe në kohën e Fatmir Sejdiut, të njëjtët që e bën Isa Mustafën kryetar nëpërmjet metodave shantazhuese ndaj delegatëve, dhe të njëjtët që pastaj do t'i punojnë pas shpinës. Po flesni sigur se në atë kohë nuk do të jeni aty. Jeni parë në për disa fotografi me zotin Ilirdeta, zonjën Kusari, përflitet mundësia për krimin e një subjekti të ri. A jeni pjesë e këtyre diskutime dhe çfarë po ndodh? Jo, në fakt unë nuk fola sikur nuk do të jem aty, sepse t'ju them shumë sinqerisht, për momentin është vështirë të parashikohet çka do të ndodhë në LDK. Ajo që nuk është vështirë të dihet është që ka njerëz që po bëjnë përpjekje shumë të sinqerta që ta reformojnë LDK-n, dhe kushe besojmë që sa më shumë njerëz, po disa prej tyre i keni pas ju në emisione, mundemi me bisedu edhe ma vonë, mundemi me i thirë drejt për drejt me i pyt. Por, si që thash, janë delegat të nëndekve që ju nuk ishin çdo ditë në televizion, por kanë të drejtën e votës kur mirën vendime të rëndësishme. Ata kanë fuqi më të madhe se shumë deputet të LDK-s që si janë delegat fare. Kurse sa i përket ides për subjektin e ri politik, unë kam kontaktet vazhdushme me Ilir Dedën, njihemi shumë gjatë në fakt, por sidomos këtë një vit e gjysëm që kemi qenë në kuvend, kemi pas një bashkëpunim të për të mirë. Po të një farloj grupi parlamentari pa formum, a i problemet vetë, i problemet të të. Në fakt, ne kemi dash me tregu diçka tjetër, një shambull që deputetet nga e qeverisë dhe deputetet opozitës mundën me bashkëpunu me atë planin për dalin nga kriza politike. Ne kemi dash me dëshmu që një shoqëri që është pro-evropiane i bën në njerëzit që janë nga parti diametralisht të kundërta bashk për me paraqit ide që janë mirë të vendit. Mirë po, në shumë raste pra na ka bashku mendësia e njëjtë për zgjedhjen e problemeve të shumta që i kemi. Unë gjithmonë kam pas dëshirë me pa Iliri në LDK, ju e dini që ka pas negociata me të një kohë të gjatë, fatkesisht. Ka tregu Isa Mustafa publikisht për takimin me të, ka pas një... E po tash ka mënyrat të ndryshme të interpretimin nga të dyja palet. Tash po besoj që një tu diskutu valo me që i lirin LDK. Tash në qofë se LDK-ja transformohet, unë nuk besoj që ka nevoj për subjekt të ri politik. Qofë se transformohet shpejt para zgjedhjeve, shjala. Unë mendoj që njerëzit që janë të interesuar të angazhohen në një agent pozitive, me njerëz të pa korruptuar, do duhet të vini në këtë LDK të reformuar dhe të transformuar. Mirë po me qenë se shumë prej tyre nuk e kam pa dhe nuk po e shohin këtë mundësi, besoj që kjo është edhe arsyeja pse ka dalë kjo ideja. Kjo pyetje është bërë edhe Ilirit edhe Mimozës dhe ata e kanë qenë, na jemi taku. Jo. Edhe pse aq shumë njerëz më kanë pyet për atë fotografi, nuk mundën e paramendojnë, po. Unë kam qenë takime të tjera ku është diskutu ideja faktikisht para se me a ki kontribu një ideja? Është publiku. Jo, unë na kemi diskutu si shok, faktikisht si njerëz që i kuptojnë proceset politike në mënyrën tonë, dhe në ditën kur Iliri ka dalë nga vetëvendosja, na kemi diskutu para prakisht, më ka informu që po del nga vetëvendosja dhe do të flasë për një subjekt tri politik, dhe unë i kam thonë mirë është rruga jote, urime, suksese, kështu që e kam përshëndet veprimin e tyne, sepse ata kanë tregu guxim, kanë tregu që në qofë se nuk ka asë një mundësi të vetme që konceptet e tyre të shkojnë për para në partit e tyre politike, ata provojnë diku tjetër, sepse do të vazhdojnë me rrugtimin e tyre politik. Zonja Osmani, ju pëthoni që do të jeni në LDK për të reformuar LDK-n, ose për bo përpjekje për reformimin... Pjesë e njerëzve që e ka këtë ide dhe këtë përpjekje. Ka dhe shumë njerëz që e shojnë zgjidhjen e problemit për mes reformimit të në partive të mëdha. Po deri kur ju mund të shkoni me këtë ide për reformimin? Apo gjithçka përfundon në momentin ku të bëhen listat zgjedhore mas 2 vjetëve, ndoshta zoti Mustafa nuk ju vën emrin e ju i fare në listë. A mëso vonat per... Ndoshta ju, po ajo punë është e sigurt besoj, sepse kjo gjë dihet, unë nuk pres diçka të tillë. Dhe besoj edhe antarët e LDK-s duhet ta dinë këtë gjë.
sepse duhet ta dinë realitetin, sepse ka njerë për shpresohet për gjona që është vështirë me ndonë. Kjo është nëse ju nuk keni pjesë antarët e kryesisë, e këshillit përgjithshme që merrin pjesë vetëm si deputete, si do të arrini këtë përpjekjen tuaj për me reformu LDK-n dhe mas është vonë, do më dhonë me një kohë kur ju balafaqoj me këtë fakt që ju nuk keni as listat zgjedhore, për me ndryshu diçka më rënd asaj partie? Ju them shumë sinqerisht, është pyetje që ja bëj edhe vetës çdo ditë. Tash, dikush mund të thotë që është mungesë e përvojës politike, dikush mund të thotë që është mungesë e guximit, nuk është mungesë e guximit, sepse ma shumë guxim duhet me punu brenda LDK-s aktuale, besomni, nuk e dini sa vështirë është me marë pjesë në takime me disa prej këtyre njerëzve, sësa me dalë me diçka tre, me njerëz me cilë të merë është veshë shumë letë, ki koncept njëjtë, kur delja është vendit me ta dhe përfaqëson vendin, të bëjnë mundi krenar prej mënyrës së si po flasin. Kështu që nuk është çështje mungesës guximit, nuk është që mua më duket ide e keqe kjo që e kam paraqit Mimoza dhe Iliri, përkundrazi unë i kam përgëzu, shpresoj që do të kenë sukses. Por çka do të ndodhë? Kam ftuar për më qen pjesë. Po. Cila ka qenë përgjigje? Përgjigja ime ka qenë, lufta ime aktuale është në LDK, në momentin që shoh që reformat janë të pamundura, kur është ai momenti kur ti e shoh që reformat janë të pamundura? Pra, cili është? Mundet më qen shumë shpejt. Mundet me qenë shumë shpejt, ndoshta në momentin kur vendoset me imbyll listat apo diçka e tillë, por nuk mund të them me saktësi. Mi po ti do të vazhdojsh komunikimin me Mimozën dhe me Ilirin? Po, unë kam raporti jashtëzakonisht mira me ta, pavarësisht partive politike ku jemi. Vendit do t'jeti sigurt aty, pra nëse për çdo rast... Nuk e di. Një ulse... Nuk e di, për këta me siguri duhet të pyeten ata. Mirë po... Së paku LDK-ja në të ardhmen do ta ketë një parti politike si partner kredibil, për shembull nëse ky subjekt i ri ka sukses, do unë besoj që do të ketë sukses, nëse vërtet vazhdohet me këto linja, me këto gjana që po propozohen. Kush është tërkush, kush përmendet tërkush si pjesë, keni qenë aty? Ma shumë e dini ju se sa. Po ne na paka shumë këta që përmendën Bastidi ti, pra janë Nuk e di tash me kënd tjetër, unë me siguri kanë zhvillu takimet shumë të edhe me njerës tjerë, sepse ato gjana... Po dhe vërstisht për studio televizive. Këto gjana, sa her të kohemi, diskutojmë, mirë po është vërtet vendim i tyre përfundimtar. Por ju e thatë, si me shakoat, që shtjen që e ka bo fotografinë qytetare, mirë po unë mendoj që duhet përfundimisht ta largojmë këtë konceptin e liderizmit, mitit të individit, ta luftojmë, sepse kjo i ka dëmtu shumë edhe partit politike, edhe demokracinë e brendshme, rrjedhimisht edhe demokracinë institucione. Sa do të zgjatë lufta jonë për reformim të LDK-s, është pikpytje e madhe, duhet me pasë shumë durim në një partit të tjilë. A kone i deputet brenda LDK-s që të mështetë, që jeni një mendje, s'pa ku dikush aty? Që jemi në një mendje, po, që e mbështesim njëri tjetërin. Po, që i mbështesim idet e njëri tjetërit. Do shta e bindim e latë. A mundi me përmene një emend grupit parlamentarit cilë është i pak nashën me këta që apondodhën në LDK? Po besoj ju i keni dëgju shumë njerës që vetë kanë doarë me pak natësi, po ata janë tash, si që tash, për qështje të ndryshme, pajtohen për disoat të tjera jo, kështu që nuk mundë me thonë që sot është një grupi caktuar që për të gjitha këto që i thash jemi në një mendje, për që ka shumë njerës që dojnë reformimin e LDK-s dhe që nuk pajtohen me degradimin që është bërë deri tani, ka shumë. Leo tha që kjo lisa për ndryshumë, për nëse masivizohet edhe shtohen emra si Shpenda Meti, këmë dëgju prej opinionistëve, a do të kishe mund mesin edhe me bashkëpunim? Ta bëjtë që artë, me këtë subjekt, pse sot është vetëm Iliri dhe Mimoza aty, absolutisht jo, nuk është kjo gjëja që më pengon, për kundrazi, për shkak se i një të dy dhe i një mënyrën se si bëjnë politikë dhe që ka përfaqësojnë për gatitjen e tyre dhe faktin që besoj do të bëjnë punë të jashtëzakonshme dhe të mira për Kosovën. Kemi femrat më të votume kështu në mesin e gjitha femrave të politikës kosovare. Po, absolutisht, Mimoza është kryetarja e parë, si që dini, grua ka për krajet ma dhe në komunën e saj. Kandidatës për deputete ka qenë ma votume në mandat në legislaturën në kalumë. Kështu që nuk është problemi aty. Problemi është që unë jam e fokusuar diku tjetër për momentin dhe nuk, në qofë se kjo luftë, si që thash, nuk është e sukseshme,
në radhë parë duhet me vendosë a duhet vazhdoj rrugëtimin tim politik. Pra, kjo është pyetja e parë. Dhe në qofë se po, atëherë si, është pyetja e dytë. Përveste jetën vetë vendosje, këna njërës që polikundën, si Shpend Ahmeti, kryetari i Prishtinës, i cilas nuk i shuhën komplet, djeni fotografi e kishte me Albin Kurtin, po nonën tjetër bën fotografi me Hashim Thaçin me Edi Ramën, pra ekziston një paqartësi edhe e tij. Po tash unë nuk kisha pas dëshirë që qëndrimet politike të individëve me i determinu në bazë të fotografive, sepse, për shembull, para një kohë ishte kjo Mogherini në kuvent të Kosovës dhe Hashim Thaçi ja dha dorën shumicës deputetëve aty. Po kjo nuk do të thotë që ata deputet janë. Partia Shpendit e gjykoi për fotografinë. Ata dulën me. Kjo është absurd, kjo është logjika absurde me i gjyku njerëzit në bazë të vendit ku janë ulë, sepse tek e fundit ato janë ulëse për institucionin, institucioni kryetarit të komunës, institucioni ishte, më falni, kryeministri i Shqipërisë, kryetari i Kosovës, ka shumë me qenë edhe, mu mundet nesër, mu ka ra, mu ullo afër Isa Mustafës, për shembul, pasi kanë votu kundër ti, në një seancë solemne, ku ka pas muzikën që fse i kujtohet, ja kishin caktu vendin aty, afër meje, protokolli. E ngu muzikën, mirë, po kjo nuk do të thëtë që ti e këndë shumë që ndrimi muzikën. Nesën, unë sot e kam kryetuar të kuventit, e kam Kadri Veselin, e kemi të gjithë, mirë po unë atë e konsideroj kundërshtarin kryesor politik, tani më si kryetar i PDK-s, dhe asësi nuk pajtohem me politikat e ti. LDK-s ka qenë tradicionalisht, edhe kur s'ka qenë kryetari... Ka qenë dhe unë mendoj që akoma është, edhe pse janë në koalicion. Zotë Mustafa, unë rritë në kryet LDK-s, të e kritiku atë, në fakt. Po, është e vërtet, dhe mënyra se si është silë Zoti Mustafa në kone zgjedhje se Hashim Thaçit president, ka qenë krejt e kundër ta, unë kam dhe në tërë bota e ti është silë rrëth Hashim Thaçit, dhe vetëm në agendën e ti ka qenë vetëm kjo, si ta bëj atë president. Kështu që ka qenë shumë e pandershme mënyra se si është silë me deputetet të cilët nuk kanë bërë asë gjithë tjetër, po se kanë vazhdu një vit cilën ai vete ka trasu. Pra një vit të respektimit asaj që po e kërkon elektorati. A është e mire e keqe, a është vetëm perceptim, apo është e vërtet, është krejt tjetër qështje, sepse drejtësia herët avon do të thëtë fjallën e vetë, edhe për vrasjet politike shpresoj, edhe për degradimin e shtetit, edhe për krimin e organizuar, edhe për korupcionin. Po shkon shumë ga dalë, mirë po aje e vërtet një dit do të vi. Mirë po tanit në thuet neve, ndryshoni ju brenda natës, se unë kam vendosë për interesat e mija me ndryshu, është te për e pandershme, dhe ka njerëz që nuk do të bëjnë. Unë jam një prej atyre njerëzve që nuk do të bëjnë, mas një kush dhe mas një shmim. Një këthi pak demarkacionit e vërmendëm edhe me herët. Oshë një tim shumë nëzete, ende që i polarizant, dhe më thonë, opozitën edhe pozitën. Kryeministri Mustafa sot tha që kjo duhet votohet para se të ndodhë liberalizimi i vizat. A do të votosh për demarkacionin? Dhe sot, as kush nuk më ka bindë të votoj për demarkacionin. A ka bindë për më votu kundër demarkacionin? Deri dikun, nuk jam ende 100% e bindun. Jam që një kohë të i studiu vetë ato materiale, e dini është fush pak e komplikume, është një fush që preket nga e drejta ndërkombëtare, që është fusha ime të cilën e kam shumë të qartë, dhe ajo fush nuk e favorizon marveshjen e nënshkruar nga qeveria Kosovës, është pastaj pjesa tjetër me cilën merën geodezët, geografët, njerëzit e kadastrave të tjera, dhe ato po më duhet pak ma gjatë me studiu. Në qofë se qeveria Kosovës mendon që mundet me siel atë marveshje sonte, me na thirë për votim nesër, unë nuk do të votoj, nuk do të pranoj, dhe s'kam pranuas mandatin e kaluar situata që të qesin para aktit të kryer. Pra që nuk i lën deputetve kohë që të përgaditën sa duhet për çështje kaq të rëndësishme. Presidenti paralajmëroi vizitë në Podgoricë, takime me po të shtunën ose nesër, nuk e di. Thaçi presidenti. Po, presidenti Thaçi. A njofë mi krejtë si president. Votat i ka marrë, kështu që. A presni që kjo që është të shtrohet atje dhe, a është e hapër në fakt e ndë për ndryshu, disha? Mali Zi ka paraqit nga dishmëri që të diskutohet sërish marveshja. Unë nuk e di se qka është në agendën e Thaçit, ka gjasa që vetëm përshkën me i siguru që nuk do të ndryshoj diqka, ka gjasa që do në me shtru që shtje në rinegocimit. Mirë, po ka apsir të bëhet diqka. Për shembul, në planin 5 pikësh me Zotin Deda pa të më propozuar që të formohet një komision hetimor brenda kuvend Kosovës, a i bëhet me 40 nënshkrime, i cili
në një afat prej 30 ditësh, pra nuk e rrezikon liberalizimin, del në teren, heton metodologjin e përdorur ndër të tjera, sepse Komisioni Ndërkombëtar, që është emruar nga presidentja e kaluar, e ka pas mandatin shumë të kufizum, nuk është leju me ndryshu... Përdor metodologji... Po, nuk është leju me ndryshu me përdor metodologjit e tjera, për vetëm këtë të kadastrit që, si shpothojnë shumit e ekspertve, ka qenë nga BIM. Ajo mundet në kombinim mu shfrytzu nga e gjitha ajo që kam lexu, mirë po jo si kriteri vetëm. Ma djenë gjose shini edhe marveshjen e demarkacionit me Macedoninë dhe publikimet të vetë udhëhecësit të komisionit në atë kohë thuhet që ka kritere të ndryshme për fshi, reljevin, gjeografinë e shumë të tjera. Kështu që duhet vërtet të na bindin si deputet që ky ka qenë vlerësim i drejtë, jo vetëm të na thuhet si lloj kushtzimi. Unë nuk votoj si kushtzim. Është fair prej europianëve që e kanë vendosur si kriter, domethënë gjithë e përmendën këtu që është kusht patës mund të lëvizni, është fair nga ana tyre. Natyrisht që nuk është fair, sepse ka shtete që në bashkimin evropian kanë hy ende pa përfundu marveshje demarkacionit. Po ka shtete... Në njojnë neve dhe din që nëse në nuk e zhidhëm me qëtë kusht, na nuk e ratifikojmë kur. Unë besoj që është e kundërta, unë besoj që ata duhet ta kuptojnë që në qofë se deputetet e kuvendit të Kosovës konsiderohen jo vetëm si numra, por konsiderohen si njerëz që binden me fuqinë argumentit, atëherë edhe do të binden me fuqinë argumentit. Thjesht le të provojnë me na paraqit argumente për para. Janë njëjtë deputetë që pa fuqinë argumentit e kanë zhjetur të thoqin president, pra nuk janë deputetë që mundet më llogaritë njëri shumë. Po tash në qofë se dojnë, më bëhet thjesht pjesë e numrave të Adem Grabovcit, le të bëhen. Edhe tash kur vjen demarkacioni për votim. Kismet Beqiri, ti shkon korrekt me qitë, si binom. Është e vërtet, po funksionojnë mirë, bile një dit Adem Grabovci më tha, pak me relaksu bisedën, më tha, kotë po mundohesht, dhe se ne deri në 2026 në bashkë. Bashkë me LDP. Tha, veç ti po mundohesht, tha, me na prish partneritetin, tha, është e vërtet që po mundohem edhe do të vazhdoj të mundohem. Po, unë po shpresoj që tek demarkacioni do të kjetë kujdes dhe nuk do t'japet vota veç pse po kushtzohemi ose veç pse po na thuhet prej qeverisë. A rrezikohet një mend? Është çështje sovranitetit shtetëror, është çështje territorit, është tepër e rrezikshme. Është një mend kush për liberalizim kjo për shkak se komisioneri Han nuk ishte bash në të frym deklaratat e tij. Dy gjëra. Tash ju si një që keni marrë pjesë në komisionet e parlamentit për integrimin evropian. Dy gjëra, komisioneri për viza para disa muajsh, kur doli dhe tha Kosova ka ende 8 kritere, para liberalizimit, në ato 8 kritere nuk e ka përmend çështjen e demarkacionit. Mirë po ka thënë që çështja e demarkacionit është kriter monitorues, që nuk kupton, ne si BE e monitorojmë se çka është duke ndodhë, po jo kriter kushtzues. Tani gjuha që përdoret në këtë dokumentin e fundit, ku Komisioni Evropian rekomandon, aty thuhet që para se të votohet në këshill dhe në Parlament Evropian, pritet që pala kosovare ta ratifikoj. Që është dërëton gjuhë, është ma ashpër, ashtu shkru në dokument, tash interpretimet mundën me qenë të ndryshme, mirë po deklarata për shtypë që është bërë nga Komisioni Evropian, thot ashtu. Mirë po, sot ka shtete në Bashkimin Evropian, që akoma i kanë rezervat e tyre rreth liberalizimit të vizave, për shembull, Holanda është një, Franca deri dikur, ka edhe të tjera, që nuk e lidhin këtë çështje fare me demarkacionin, por me çështjen e migrimit, çështje të sigurisë. Po është me shumicë votën në Parlamentin Evropian. Jo, në Parlamentin Evropian po në Këshill. Në Këshill. Në Këshill është unanime sepse votojnë ministrat e brendshëm. Pra, krahas kushteve që janë vënë që duhet ne për brenda t'i plotësojmë, nuk do me thënë që edhe në qofë se kryim ne demarkacionin, edhe në qofë se luftojmë korupcionin, që do mos dëshmërisht këshili i bashkimit evropian, do t'i ketë të gjithë ministrat e brendshëm që do të votojmë për. Mirë, po do t'jetë hera parë, ndërsa që ministrat do të refuzojnë atë që e kanë... Munden me zakonisht, shty. Po, nuk është që refuzimit, mirë, po munden me shty. Ata vazhdimisht kanë qenë skeptik edhe për Shqipërinë dhe në rase tjera. Tash shkoa ku i krizës të refugjatve, është një frikë jashtëzakonisht më e madhe. Kur mendoni pasi edhe në komision aty, kur beson që do të realizohej nëse çdo gjë shkon vaj kështu? Gusht shtator, mendoj. Gusht shtator. Gusht shtator. Po thuhet 2-3 muaj, mirë po nga bisedat që i patëm edhe me deputetët të Parlamentit Evropian, na thanë që edhe ajo është pak optimiste. Pra, tani më qershor korrig,
në qofë se votohet në kush, pastaj merë dhe kohë me hymë fuqi, mos të harojmë. Pra, mos t'i blejnë biletat, sepse mu për më pysin shumë njerëz, a munde me blej bilet për me shku këtu, ose aty. Jo, këta po shpresoj që më Prishtinë, s'po aku në ndihmojnë mu regulu trafiku, sepse këta autobusat aktual ma shpejt po ecim në në komë, se sa që po vozisin. Me do të një tempo që lidhët pashmangshëm me rrugën tonë drejt Ligës së Evropës. Kemi 3 pyetje, jemi shumë në fund, po mënoj. Për çështjen e arrestimeve, në fakt, javën e fundit ka pasur disa lëvizje, ka informacione që sillen zakonisht te gazetarët që pritin arrestime të zyrtarëve të lartë. Qysh po dogën to, është një mend kjo që ka ndodhur apo është thjesht më shumë si një aksion i zakonshëm që nuk ka ndoshta në një lidhshmëri edhe me arrestimet të arshme zyrtarëve të lartë? Tash në këto kafet ku rrim politikant po diskutohet shumë çka, kanë filluar emra. Po jena me sujtaj që s'ka flajt të natën, për shkak. Në kuvend, problemi është që s'po vinë heq berat. S'po vinë heq, në kuvend nuk po ka kurum që të bën me dyshu që diçka ka aty. Mirë po... Po të se dhe në në qimre pikëshyru, në tash. Ju e dini se keni qenë edhe vetë deputet, gjithë dy vite kuvendi ka vendosë për vazhdim të mandatit e Uleksit. Pra është proces ratifikimi edhe ajo që kërkon mbi 80 deputet, 80 e ma shumë. Dhe zakonisht e Uleksi pak para se mi përfundu mandatit për me arsyetu që vërtet po merremi me rastet seriozet korupcionit, krimit organizum ka pas arrestimet të tila. Që të bëm pak edhe me ullë kredibilitetin e tyne, mirë po, unë mendoj që kjo domosdoshmërisht lidhet edhe me faktin që po e arsyeton punën e vetë, jo vetëm para kuvendit Kosovës, mirë po edhe para taksa paguzve evropian, sepse është misioni më i shtrenjtë në historinë e bashkimit evropian. Kështu që duhet arsyetohet në të dyja anët, dhe unë besoj, mandate, se tash janë në duhet në qershor. A duhet, a besëm një... Unë mendoj që duhet edhe pra, për një ko, për, unë do të votoj për vazhdimin e mandatit, mirë po do të kërkoj që disa të bëhen disa ndryshime. Është ajo formula MMA që e quajnë në EULEX, monitorim, mentorim dhe këshillim, pra advising në anglisht, që ata kanë promovu prej fillimit, po kur se kanë bo? Do të nuk meren me këshillim dhe përgaditjen e organeve tona drejtësis që një dit ata tjenë të gatshëm të eci në këmë të tyne, po vazhdimisht e kryjnë punën e tyne. Dhe sot ne kemi akoma njerës të rangu të lartë, të këshillit gjytësor që thonë, ne si jemi të gatshëm të meremi me çështjet të korrupsionit, të krimit organizuar ose të krimit luftës, kur edhe ata vetë thonë këtë punë, atëherë si të besojmë ne që janë të gatshëm. Pra duhet të ndryshohet qasja që e ka Euleksi, jo vetëm kompetencat, por edhe qasja që e ka në raport me gjyqtarët tanë, mirë po unë besoj që akoma kemi nevojë për ta, dhe domosdoshmërisht do duaj që së paku edhe për dy vite tjera të vazhdohet mandati. E ishe zgjedhjet si zgjidhje, si po thonë opozita, apo duhet kjo qeveri ta vazhdoj mandatin deri në fund, a është për bllokadën ku jemi, a janë zgjedhjet një opcion? Opcion. Në rajon ju e dini që ka shumë raste kur kanë vazhduar edhe pa opozitë një kohë të gjatë, unë e shoh si shumë jo demokratike këtë çështje. Më e preferueshme do të ishte që qeveria dhe opozita të ulen bashkë dhe të gjejnë zgjidhje brenda kuvendit aktual për çështjet për cilat spajtohen, por edhe të merren vesh për një datë për zgjedhje. Kur do duhemi të bëjmë zgjedhje mbasti? Po më e mira do të ishte tash për me arrit pajtim të gjithëve është fjala, sepse për momentin qeveria thot 2018, mirë po opozita nuk po e pranon. Ramushi ose të tjerët thonë nesër, mesi ardhë do të ishte 2017. Kësë subjekt i ri edhe ata kanë sigurisht një dotë që këta që dojnë më frumë. Ndoshta jo me njëherë. Bashkë me zgjedhje lokale, në aspektin teknik është shumë vështirë me i realizu, mirë po në qofë se kjo është çmime që duhet paguim për t'i bërë bashkë skenën politikët Kosovës, atëherë do duaj të ishte çmim që duhet paguar. Kemi pas edhe jasë më duket Kosovë, mos luftë ku jenë votu edhe për zgjedhje lokale. Po, është e vërtet, mos gabosha 2007. Tash mundësia për ndoshta manipulim është pak më e madhe, mirë po në qofë se ka vëzhgim më të madhë ndërkomtare dhe ajo te i kalohet. Në qofë se ajo që ka përfitojnë për i kësaj situate është që të gjithë tullem bashkë dhe të merren vesh se si do të merremi me 4-5 sfida themelore gjatë këtij viti, se s'mundemi gjitha me i zgjedh. Për shembull implementimin e MSA-s, çështjen e vizave dhe çështjen e gjykatës speciale që është themelore dhe unë mendoj që nuk duhet të preket në asnjë mënyrë nga zhvillimet politike.
dhe shumë të tjera, atër në që se arrijet këj pajtim, do mos do, duhet edhe qeveria të lëshoj pe dhe të merët vesh për një datë më të hershme. Vjosa në dhejtë shumë që kënë komitet. Faleminderit për juve për ftesën. Shikus ndëruar, me ne ishte Vjosa Osmani, deputet e LDK-s, një klasisht diga fundit e rezistencës në brenda kësaj partije. Shihemi javën e ardhme.